goca, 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 si e do futesh sot e tapeti kush për 100 vjetorin e parlamentarizmit? Tani. Tani. Se është nojzi aty brenda. Jo. Është stresi. Është kapital ti jam gjithë ato kofsh. Çi dua kofshat, nuk kam kofshë. Ka po dëgjon, butrin ti mirë? Nojzi. Nojzi. Po mirë, çfarë mendimi keti për këtë 100 vjetorin e parlamentarizmit? Është ky i dobishëm për shqiptarët? Po. Për çfarë bëhet ky eventi sot? Sot është një ditë shumë e rëndësishme, dita më e rëndësishme e shqiptarëve, sepse është 100 vjet që ne kemi parlamentarizëm dhe patjetër që shqiptarët duhet festojnë. Kjo bëhet çdo vit, do të thonë çfarë si e ka pasur këtë vit për këtë event. 900 vjetorin. Patjetër në vit 1920 në Lushnjë, ka qenë Kongresi i Lushnjës ku kanë ardhur përfaqësues pothuajse nga e gjithë Shqipëria, në të gjitha krainat e Shqipërisë, përfshi këtu Ahmet Zogun, Sulejman Delvinin, e shumë e shumë të tjerë që vërtet kanë qenë pastaj edhe persona shumë të rëndësishme për historinë e Shqipërisë. Mua s'po falë se jam vetë nga Lushnja, por doja të dija, e këndoi njëri himnin e Kongresit të Lushnjës sot? Do të thonë se duke qenë se Basha ka kënduar gjithë. Nuk ka akoma, nuk ka filluar akoma. Ju do e këndoni? Nuk ka filluar akoma eventi, pastaj t'ia lëm disa gjëra me surprizave patjetër. Po të ftuar kështu nga ato që duan të rinë, do ketë apo jo? Ketë një herë. Unë jam gazetar. Po, nga cila? Nga Thumbi. Nga Thumbin. Përshëndetje, si jeni? Se tani mua më dhan këtë mikrofonin, më tha shkoj me pyetje ty te Pallati i Kongreseve. Çfarë është ky eventi sot? Shkëm. Për 100 vjet në parlamentarizëm. Çfarë do të thotë se bëhet çdo vit ky eventi, po çfarë si e kishte këtë vit? Tani duke qenë se Basha ka kënduar himnin e Kongresit, e këndon njëri sa? Këto mund ta dinë më mirë se ana. Si kalove? Mirë, si. Ore, për çfarë bëhet ky eventi? Se e kam parë që bëhet çdo vit, por nuk kam parë asgjë të rëndësishme. Ishte ju e shihni Sulejmanin Madhërisht? Se ju duk ky eventi për 100 vjetorin e parlamentarizmit. Shumë bukur. Ishte noizi i stresi? Kush? Noizi me stresin ishte? Jo, nuk i pash. Po ato kanë luajtur rol të rëndësishëm në parlamentarizmin. Njëri është në golloboardet, pikën. Keni shfaqur interes për që më pranishëm sot te ky eventi? Patjetër. Pse do të jetë noizi, stresi, kush do të jetë? Stresi është për ju. Jo, nuk si kaluat të brenda. A performoi noizi me stresin? Di fare, unë nuk di gjëna këtë gjë. Po Sulejmani Madhërisht do është. Shikor me gjithë këtu që ato. O gosa se jeni mos thuaj që po kaloni këtu për të futur tek ky eventi. Ë, jo, se po shnojzi me stresin. Është butrin timeri që nuk është njëri keq. Gosa, përshëndetje. Do marrësh pjesë te ky 100 vjetori parlamentarizmit? Jo, nuk më ndër. Se po janë këngëtarë aty brenda, është butrin timeri, është stresi, noizi, kapitali. Po mirë, Sulejmani Madhërisht do e shihni? Ja. Do marrësh pjesë te ky 100 vjetori parlamentarizmit? Të lutem, të lutem, të lutem. Po seriale turke shihni? Të lutem, të lutem. Po nëse aty sot brenda do këndon të noiz me stresin? Të lutem. Përshëndetje, si shkoi ky eventi i 100 vjetorit të parlamentarizmit? E këndoi dikush himnin siç e këndon Basha? Po pas seriale turke çfarë mendoni? Po xhaxhi, xhaxhi si e? Më shëm treme më çëm. Se u treme, do marrësh pjesë. Po si doli diktu ti? Po mirë, si kalon ti dhe si merr pjesë te ky eventi i 100 vjetorit të parlamentarizmit? Aty ishte i ftuar noizi, i stresi. Pas kem Superman. Kozmani, po mendoni. Pas kem Superman, ç'a? Pa nuk do marrësh pjesë atë. Po ti s'ke njëri tjetër me kap ti pe ne? Përshëndetje, përshëndetje. Do merrni pjesë te ky 100 vjetori parlamentarizmit? Po. Për çfarë bëhet fjalë? 100 vjetori Kongresit Lushnjë. Po çka ka rrisi këtë vit se bëhet çdo vit ky? Mos ka të ftuar repera këtë vit? Është nuk e di. Noizi, stresi? Do këndohet himni sot siç e këndon Basha? Jo. O goza, përshëndetje. Po si kalon këtu dhe nuk merr pjesë te ky tapeti i kuq te ky 100 vjetori parlamentarizmit? A nuk ta vret syrin gjithë ajo banderola aty? Gjithë ajo banderole bukur? Normal. Se kshu jeni ju trinjtë sot, ndoni noise, ndoni stresin, ndoni butrin timir. Vërtet, unë jo. Pse nuk shkon aty të marrësh pjesë? Sepse jam. Të... Për shkollë? O xhaxhisie, për çfarë mbledhur këtu njerëzit këtu sot? Nuk e di, pyetni. Po nuk më lën pra ti pyetësi, ti e di? Për çfarë? Pyetni thash. Për ç'a datë është sot? Nuk e di hiç. Përshëndetje zotëri, si je? Ç'a ditë është sot? E mos më bëhet fare. Po bëhet gjitha të banderola ty nuk e sheh? Sot është dita e noizit. Sot është dita e stresit, e butrin të imerit. E ke dëgjuar ti butrin të imerin kë thotë mu boj tjetër keq, dy të mesin gjithë mirë. A mu boj tjetër i mirë? A jem dhe mos mërë më, asa nuk e di. Qa vinti është, e diti për qa data është sot? Po lare, të zë mua bejtë. A të këndosht i himnin e Kongresit të Lushnjës si që ka kënduar Basha? Të lutem. Mendon ti që stresi është ripirim? Por nuk e merr për humor. Po unë s'po të pyes për humor, po them a e di himnin? Një. Do më lesh të ti më bëj. Na falë.